睡不好就走了，那个睡不好就走了，那那讲啊，按道理，其实道理都不说了，就包给不了谁。谁有多少钱？谁二十套你不知道是吧？二十公斤。Conduire suyu kurulasın sanayi. Neni kaçın şoşe atar zeymek bastıyını. Söyle kaçın bir sefer kut. Ele düğüde kaçın se kaçın tuhe tu vrasın atar zeymek. Kaya kaçın motivi. Bu fillim işte mum kafam agroni adamı vrasın. Mum. Bu Në befasova, nuk më shumë shumë dorë me vani ditë që se një rase dhe në zishka është punë e tinej. Edhe aje punë është varik pak sa është, edhe në në tërë nëse s'ka për 2003, së është vrahë. Kushe ka vrahë? Një person është dënu për këtë vrasje, nuk e ka kry vrasje. Kushe është dënu për këtë vrasje? Është dënu, Petri Krasnici. Petri Krasnici? Po, Petri Krasnici. Nuk ka kry vrasje në frajkë 6 dhe frajkë në jupi. Pse do të ndërsu ty, për shërë, që shpëtën që i ka kërta dhe vrasin? Po, në komunë deklarat me 17 djetor 2014 për vrasin e se bata të uret. Parë për kërurit, parë për pispeciale të Kosovës. Edhe kom spjegu detale, pse ka e këmbo informacionin, kush ma ka të regu. Po, më datë në tërë të grupit, në kemi qenë, kemi bisedu, spesherë. Kush që ka bo, kush kënë e ka vro, kush kënë e vro, edhe ka qenë bisedë në të hapë të lira, nuk kemi pas me thonë sekrete, fshetsin, mes njëmë tjetërit me, me të regu këtë sene, ka qenë bisë shmëri aplot. Për të regim... Kush kënë e kërë me vra së bëhatë? Së bëhatë të të lënë, pej kërë më bo pjesë e këti grupit, është konë cakë për më vro. Po kërë është vro, e di se grupi ka morë një përbrojë të furë prej lojt lajës, laj Ibrahima, taj Nazim, së më kujtojtë e më të momentin, Nazim Ibrahima në sëbi, ka qenë komandanti të MK-s Gjakov, është familjari i për jatë i momentin, mon është, ka qenë pjesë njështë ofërë, Lahi Ibrahima e të që nga kanë nëfru për traje dhe nga kanë limu. Një person... Po në strehem... Në përbraj duke, në milot në veçanta. Po një person që ka pagu vrasën, që nuk përdu nga... Nuk nina i sigurt, mese ja, për menja në nështë. Begi fuqeqëm, i ka pagu 25 mjera për vrasën e së balet të rejtë. Pse së një është sigurt në nga dhe? Po, ka fuqi, edhe më... Nik në rëzikë, mjë për vete, për familjarë të pi. Kushe ka të kushe ka për pagesin në? 25 mire ka unë person, që është aktiv halon, në krim. Nuk mëj më për publik më së më unë. Se së më është bëllon publikë? Kushe për vete që është e përsa? Qa farë pozitë e mua? Nuk ka pozitë politike, po ka pozitë kriminalit fort. Ka pozitë, jo në Kosovë, në Evropë. Dhe në familjarë të mikëm, jashtëdhenit, E di se aji ka vrase, ka bo, ka pagu njerëz, ka bo vrase shumë me motive ndryshme. Edhe një në rëzikum, nuk du me rëzikum a milën të hanë. Po, po me anë prokuris, po unë e di, nuk me bo për publikum, po unë e di kush është.